Fillojmë tani biseda tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni, lutem. Desha t'i uroj në rastin e 25 vjetorit të bisedimeve. Jeni pionieri i parë, jeni zëri i vërtet dhe keni një merita të jashtëzakonshme në lidhje me hallet dhe problemet e popullit. Dhe ju mësuhet edhe televizionet tjera t'i shërbejnë qytetarëve. Ju falenderojmë jashtëzakonisht dhe keni merita të jashtëzakonshme për këtë. Faleminderit. Dëshoj t'ju bëj edhe një pyetje përpara së çast. A jemi të gjithë barabartë ne? Po, kështu duhet të jemi, po. Atëherë. Pse e bëni këtë pyetje? Po, bën mirë që ma pyete. Atëherë Sali Berisha është non grata me gjithë familjen dhe kandidon për kryetar partie dhe po të fitojë zgjedhjet do të jetë kryeminist i ardhshëm i Shqipërisë. Atëherë unë i propozoj kryeministit shqiptar, duke qenë se një malësor kreshnik, edhe se fitoi, nuk pranoi mandatin e deputetit. Do t'i propozoj kryeministit shqiptar që presidenti i ardhshëm i Shqipërisë të jetë Tom Doshi, një malësor fisnik dhe kreshnik, i cili nuk e mori mandatin edhe do t'jetë president shumë më i mirë se sa Ilir Meta. Qartë. Kaq kishit. Kaq kishit. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera në këtë ditë të veçantë të emisionit tonë të Përbashkët. Kur presim urime, dhe, që sigurisht vinë tek unë, por i takojnë në radhë të parë publikut. Publikut i cili është protagonisti i vërtet i emisionit Koha për të zgjuar. Urdhroni. Salo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, nga Librazi, jo ma. Po, flisni. Po, për shpërblimin e fëmijëve doja të thoja. Po, flisni, thoni. Akoma nuk janë ndarë shpërblimet të lindjes të 2016-ës. Mhm. Në Librazh, dhe? Po, 2018-a e ka mundialin, akoma se ka marë shpërblimin. Qartë. Unë ju falenderoj që sillni këto informacione, vjen me ngjezi unë i Përbashkët, plot kontraste. Urdhroni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë të ndjeka me kënaqësi në emisionin e Sidat Tuva kjo javë, dhe u bë shumë qefi për ju, që nga fillimi i emisionit tuaj, që nga mosha e re e deri më sot. Të uroj gjithë mira. Faleminderit. Vetëm kaq. Vazhdoj me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Por e ata batoni në burqat se sinin ata maskarana të vje dhe të liqi pa kur në dira ama e. Pa mirë, pëse me epitete? Nuk pun t'i themi mendimet që ikë më njërzisht. Po për në është një veritur e burën dhe pëndrojmë stacionin e kur e shikojmë edhe. Mirë, ja, jo është një zgjidhje. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, lutem. Bashkim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një zonë nga Korça. Po. Në rast të parë do them për punë e atyre kem pa vendime sociale që marrin i ka shpenë në Tiranë dhe ku për të kthyer përgjigje absolutisht nuk kanë po, menduar po, të kthehen. Po, vonojnë shumë, po. Po. Një vit. Tashi ai ilaçet më merr me lek. I smurash, do të haj, do të bëj. Këta talen me popin as nuk e kuptojnë fare se në çfarë gjendje janë, ku do shkojnë. Qartë. Shikojnë vetëm hyjimet e i di vetë shumë mirë se edhe ti familjar je. Puna tjetër. Tash ti këta. Pe unë jam e kem vetë. Po. Burin ashu. Jemi me një dy rroga të ashu, ai thotë 133. Një kem të qelë burë kam aty edhe në sjevim vërdalë. Shko këte, shko ande, bej këte, bej atë. Se si do bejt kjo puna jonë ti bashkim, asnes nuk e kuptojmë. Ju lutem, të lutem shumë, në rast të parë për kempin e djali se po në stjeli shumë vërdalë. Qartë.
Unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtu një problem i cili është ngritur dhe kohë më parë në vazhdimisht kemi jemi bërë interpretë zërit tuaj në organet përkatëse për vonesat e kampit tepror. Akoma nuk po vin përgjigje dhe po bëhet më shumë se një vit. Urdhroni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. U ime për emisionin. Faleminderit. Jam një banor i qytetit Bezës. Po. Kam tre pyetje për zotin kryeministër. Që doni t'ja bëni përmes ekranit ton, po. Po atjetëm përmes ekranit tuaj, të tepër tepër të rëndësishëm për stresat në nevojë dhe për popullatën më ardh, të cilët shprehin mendime dhe sugjerimet e veta nga hallet që kanë. Po, cilat janë pyetjet? Se nuk e ul 50% rrogën e të gjithë ministrave, deputetëve dhe pushtetarëve të shtetit, ky ministri joni, ky t'ja parë, që kanë paga marramendse në krahasim me pensionin tonë, e para. E dyta. E dyta. A mund t'i përballoj zoti kryeministër, unë paktën për vetë time që jam një invalid me 90.000 lekë dhe plus 30.000 lekë shteti me 120.000 lekë vjetra, rritjes që shtyre shmimeve katastrofike që kanë nëvë tonë. Dhe e treta, si ka mundësi që shtetet për rreth nesh, si që janë Greqi, Macedoni dhe Kosova, në përgjithësi që japin nga 300 euro, në një kohë kur pensionet janë në nivel të e për më të lartë të sa pensionet e shqiptarëve këtu, dhe shmimet janë përfyshe të barabarta me shtetet për rreth, dhe ai jep 30.000 lekë vjetra. Kjo është një diçka marramendse, është janë do budalleqe se unë sa ta morë pension do ta dërgoj ke drita të ujë dhe nuk më del vi me humje. Kur të morë, prandaj do t'i bosha një firje këtë ministrë. Ti shofi rrogat e pushtetarëve që kanë dalë sa po dulën për para 2 muajsh, dolën aty me nga 5.000, 10.000, 7.000, 6.000 euro, nuk jam i disinum që ti maj men të gjitha më falë për atë kujtesën dhe dobet që kam, por që këtu me sa shofun po tallem me popullin shqiptar. Qartë. Të falenderoj shumë i jetë gjatësi e emisionit tuaj për gjithë jetën. Faleminderit për emisioni është i joni, nuk është thjesht i stafit ton. Është emisioni i joni ku publiku si thash është protagonisti i vërtet i këtij emisioni. Urdhroni. Mirëmëngjes bashkisë. Mirëmëngjes. Ora ne tani flisni. Bashkimi mjes. Dhe jetë thamë pra mirë mjes, urdroni. Ore, po ne tani në karen gjithë të këqia, të në Shqiprit. Po dhe gjojmë pra flisni. Unë për të tregoj një rast. Po? Qova një njëri unë tim në urgjens, po? Dhe flasë nga Berati. Po? E qova në urgjens në Berat, ani urgjensa dhe doktori e vizitoj urgjens ati edhe i mori analizat. I qoj në laborator, laboratori nuk bënda analizat, laboratori urgjens. Kjo që apërës që më vla, tani, u dëtyrova unë pëse nga urgjenta mora fletën analizës edhe vate për e privat. 60.000 lekë. Qa do bene me një pension 200.000 lekë? Një ka mundësi, kjo ka qemë për para. Tani edhe të urgjenta ka rrë privati. Ashtur më vla, ashtur. Më kuptona për? Qartë, sigurisht të kuptoj. Unë ju falenderoj dhe juve që si një shqetsimin të uaj qytetar, shqetsimin e liqëm. Urdhroni. Përshëndetje, zëndë i bashkim. Përshëndetje. Më uroj 25 vjetorin. E emisionit tonë të përbashkët, pa. Kam qenë nga forësit e parë. Atëre... Dhe 25 vjetiran. Atëre urimet ju të kënë edhe juve. Falenderit. Urdhroni. Dhe më kujtohet që gazeta shkonde deri në Durrës, në shkonde më largë. Po? Shkonde deri në Durrës, shkonde gazeta. Më falë, unë nuk ju dëgjë juve, po... Po, s'ka gjë, thoni me rëgjën të ujë. Ata shi po. Po. Edhe shkonde gazeta deri në Durrës, dhe ju e maj men në kodë vështire në bëshin lezimin e gazetave. Edhe për këta ju falenderoj shumë. Po, kam në shumë qudi, sepse mentaliteti kur njerëzit plishin atëhere, dhe mentaliteti sot shumë pak ka ndryshu. Kjo është e trishtushme. Sepse njerëzit atëherë nuk flisin për partinë në 97-ën. Flisin për gjërë tjetër, për një bashkim të mire, për shporë këta politikane që i bënë atë 97-ën e tjere e tjere. Me gjithë mentaliteti jonë kjo është, edhe do të avuj, me rësako. Po nuk më e ka morë mene që masë
para 25 vjetës, kur bëja misionin juaj, jam vrarë me mira veta. A më do që është gjynop. Ka qënë vitin mbrapsht 97. Mendimi është që ju të rroni dhe të përparoni, të përparoni dhe ne e pak, sepse duhet në shumë shumë mentalitet i njëzve se jemi përthuise të varfër, me gjithë kemi punu në bi 50 vjetë, po jemi të varfër njësëm që kemi qenë atëherë. Ju falenderoj, Zoti Pati. Unë ju falenderoj dhe juve që nënvizoni një element të për të rëndësishëm, do ditë sotme, kanë kaluar 25 vjetë dhe kjo është pjesë e trishtueshme e këtij jubileu. Edhe dhe mentaliteti ka ndryshuar shumë pak dhe njerëzit kanë ngelur po ashtu të varfër, thotë qytetari, nënvizon me të drejtë qytetari këtë mëngjes. Urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Urdhroni, ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ulni zërin e televizorit që të komunikojmë normalisht. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flisni, zotri. Uroj 25 vjetorin televizorit tuaj. Faleminderit. Uroj 25 vjetorin televizorit tuaj. Faleminderit. Është 25 vjetori i emisionit, koha për të zgjuar. Pastaj ti... përket probleme të ditës. Po. Do të shprej një aspekt i jashtëzakonshëm. Po flisni, mos dëgjoni veten televizor, ju lutem. Për protestën që organizuan para dy ditësh në Tiranë. Po. Çfarë doni të thoni? Një kulturë lart qytetare shqiptare. Po. Një emancipimi plot i shoqërisë tonë. Po. Duke pa në mes të tyre që u vendosën bandat kriminale, ata që e kanë vrarë, kanë shkatarruar dhe kanë vjegur Shqipërinë, të gjithë protestuesët i bojkotuan dhe u larguan në mënyrë të kulturuar dhe qytetare. Nuk mund të gjej drejtësi dhe paqe të popullit shqiptar. Për sa të jetë në politikën shqiptare kriminali Sali Berisha, hajtu të i se Salit i Lirmeta dhe vrasi Lulzim Basha. Këta duhet të dalën para gjyqit popullor dhe drejtësia shqiptare të konfistoj të gjitha pasurit që kanë dhenë në medjaku dhe djesën e këti populli dhe të shpërndajet të forcave në nevoj gjitha atyre që janë në nevoj. Thirrje populli shqiptar, mos i mështesi kur kriminellet ata që i vranë, ata që i shkatarruan, ata që i dojnë, por protesta demonstrata të besh për gërdetin, të besh për ata që i vranë Sali Berisha. Qartë. Po është fashisti dhe kriminelli Sali Berisha? Dhe, mos të e besi miting tani me poshte me roft, apo jo. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Një mëgjes përshëndetje, zoti Bashkim, dhe 25 vite tjera me koha për të zgjuar. Urdhroni, lutem, flisni. Edhe plus. Tani, ikë së pari, duhet të respektoj atë kohën e duhun, duke thënë gëzuar atyne të gazetës Tema që në ashtetë bërnvenin. Se janë bëtë dhe gazetar sakë si bi komunistash. E dyta, ju them të gjithë atyne që kanë pikë dritat të heqin ato kondicionet për familje. Se edhe sidomos dritat ditën, kanë bërë shumë mirë si kanë pikë në akset kombëtare, duke rujt ato vetat, por mos arrit dritat nesër ditën, se i kanë nesër edhe tani. Vaj me djetë për ma vonë, gjithë ministra, kryministra, gjithë ata, qërtin, edhe plus saj, si ka mundësi që u shqit energjia, e nuk në gjithë morë kim pas përmytjen këtë periud, nërsa u shqit nuk dhjithë se kur energjia, edhe popri po vunë. E treta, ta shopi sa mirë po duke në rrugët për Shqipëri tani, që kemi kalun pandemi. Kale zërë shpërti, këtë gropa nuk dhjithë se ka dërshkim, e sa aksidente po nodhin në gjithë ditë, një njëri në dy ditë vdes në aksidentet, vaj me det që prata tjertë. I bëjfirje kryministrit, për vjeri shofi dhe ndurës 3500 një kile vaj, një kile oris 1200, një kile makarona 1800,
një kile fasule 2015 dhe 2300 lek. Një kile shëtyr nga këto tjera si nuk o vdhemin, kivi 5000 lek, një kile domate 3000 lek. Mos i dykë të tjera, duke i lëgarit sa bukur po hesim ne. I bëjë firje me rogën që ka vetë, ti zbresi që ku sanë ta zotrit. Jo, 50% or jo, ti shojën 10% që të bjejë baras me rogën e një punëtori. Pa lëgarit telefona, nafte, rrugtime, ka shburi mirë, asana në rogë kostumet, e rruet lesht, gjdo ditë e gjdo minut, të vjerit bjerin bazë të shopi se ku ka poblin. Po i thëmë vetë punit, të gjitha tyne social-komunistëve të ri, të harrën, partia demokratike dhe të dali ma fort, ma fushishme, edhe dhe tjetë bali i poplit shqiptar. E ka në uftimirë zëri bashkim. Bashdojmë të shfizim dhe këto pak minutat të tjera që kemi për telefonatat të tjera. Urdroni. Urdroni, minë më gjesë. Ju lutë më flisni. Do flisni apo jo? Detyrohemi të presim dikë tjetër atëre. Mirëmëngjes. Alo, bashkim, mirëmëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Alo, mirëmëngjes. Ulni zërin e televizorit, zonjë, që të bisedojmë normalisht. E ula zërin e televizorit, urdroni, që bisedoj bashkë me juve. Flisni. E kam herën e parë, zoti bashkim, që flas në televizor. Urdroni, çfarë do thoni? Pensikurin e i gjëtë rëndësishme, si për herë të parë. Uni uroj për 25 jetore, se na kene ndelur gjithmonë pranë dhe duke ngjuar lajmë çdo ditë ne kemi marrë vesh të zhbet në Shqipëri. Përveç kësaj, që kemi në një gjë tjetër të rëndësishme? Përveç kësaj, kam një gjë tjetër. Sot, sa të ziva vezë në mëgjezit për të ngrënë. Po. Dhe bardha e vezës, e verda e vezës është e bardhë kompleks. Ju lutëm, zoti bashkim, bëjnë i të madhe këtë gjë, që populli më zdesi të kemi në sigurisht, është një alarm për autoritetin kombëtar të ushqimit kjo gjë. Po, kjo është një alarm, është e verë dhe është komplet e bardhë. Nga cili qytet flisni? Unë po marrë nga Prenjësi. Nga Prenjësi, pra një kontrolli me një hershëm në Prenjës, pa dhe ku do tjetër, është qytetarët janë të shqetsuar. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Urdroni, lutem, flisni. Po. Alo. Flisni pra. Alo. Do flisni apo jo, zonjë? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes pra. Alo. Presim dikë tjetër atyre. Urdroni, mirëmëngjes. Ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes e bashkë. Urdroni, lutem, flisni. Sigurisht, unë se ndjekësi juaj do t'ju uroj, do me thënë, për këto një kontributet 25 vjeqar dhe pikrisht dhe ty, aset, këto qëndrime që ma të jo të njanshme, i ma shumë të drejta, desha dhe një diçka tjetër, për të për më të dashur dhe më të përtej të emision. Unë do t'ju uroja dhe juve, që keni marrë pjesë në këte emision nërë pasera. Rofsh, falimderit, falimderit. Dhe do të kisha qef që në një diçka do t'ishte e mirë, që në titrat të shkruani aty, të shkruani dhe zërën e kytetarit në 15-20 folje, mirë është e vjenë 3-4 që flasin me mëndë për interes, në interes të shtetit të gjitha tregusve. Tani kam një diçka të vërtet të 2-3 probleme, po në mërësia të kua, se duat i është dhe në që korekt mos mërësisim dhe njështit. Pa. Shikoj një këndrim jo njerëzor të kryeministrit në lidhje me Malin e Zi dhe këti shqiptarit Abramovic Abazovic i cili do të bënte tre kryeministra shqiptar të loboj për të jo për atë të mërshmin atë të ligun e Balkanit që janë sërbet në krye kanë dhe një Vučić dhe këtë meret me opër në Balkan do t'i vërë mërqit e qëngit javarin kjaft. Letë meret loboj pra të, që a i do t'a eliminoj, zdoj të zbet një shqiptar tjetër kërëministër, që një Kosovë, një Shqipëri një aty tre, edhe një qëndit që do jetë Maqedoni 4. Ministrat jashëm kemi 5, me bashkë me Niko Daldia se të Greqis, i kemi ministrat jashëm të gjithë, Balkani shqiptar mu,
ma se mërë vetë bashkim, një profesori Sorbonës në deklaroi fuqimisht në një studim 50 vjeçar se Zeusi është pelas, nuk është grek. Kjo është gjithë do t'na lumturoj në palës të gjithve, avash, avash do vikjo. Me gjitha të kryeministër, do të kish një faqe të barë, të meret me një qik me këto, jo të shesi detin, ta falë detin e meri se vatë. Po me shqiptarizmë, thonit e... Lidhje me korupcionin tani, që është shumë i madhë, është një lojsi në Ukrajinë. Ukrajina është nga shtetet me pasurinë në toksore me uranium nga më të veçantat në botë. Dhe aty ka shumë korrupsion. Si që ka dhe Shqipëria është e dyta, e kupton? Do të ishte mirë se ata yre të umileshin pasurit këtyre në bankat ofshore, në parajsa fiskale, dhe të ujepe të blej armë të fuqishme, me aeroplan të fuqishëm, që Moskën të avën në këtëtra, të ambërthejit, ti thonë rriut se ti nisëm, me vetëm e lekte korrupcionit. Dhe ajo që do kisha më qef, do të kisha që në këto lëvizje diplomatike është Kina. Kuru sërmua Kina nishu që në pao, Kina ishe dhe Amerika dhe Evropa ishin pro-Kinës. Dhe ajo vërtet në shkriu atë ujnë ngrirë të që në paos dhe ranë tanke të rusën fund. Pra ndaj dhe Kina tjetë në diplomacijë, unë kokë vogël jam i gjithës jam këtë e milafë, që ta përkraj Ukrajinën, se Ukrajina vuan, me që po shikojmë gjerat më të zëta, për i vuan nga korupcioni bashkim, nga korupcioni se s'ka bërë arme, i kanë marrë të gjitha ta, edhe si të këne, dhe o të vitit atë e këtyre. Falënderit bashkim të shkesova. Por, kemi në minutën e fundit, kemi kole për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Nadia Mirë. Përgëzoj me emisionin e me debatin që ke bo e bosh i hajl rrëtës mas rrëtët e djallë mas djallit ton njës 24 edhe do të stacione po janë përzime me do pun tjera si dojnë me dit nuk dojnë me dit për vedi kja është e kesja se din për vedi jërë që kanë bo soj Shqipni atëherë morin nëra kanë në përguj qartë bosh i hajl zëtë një bashkim qartë zëtë një unëroft në nderonë jo vetëm stafi jonë, por dhe publiku i cili këtu të këne vjenë dhe sjell problemet të rëndësishme, sjell në mënyrë të lirshme, në mënyrë të sinqert, pa truk, sjell pikërisht ato që shqetsojnë dhe që duhet të jenë më mirë në këtë Shqipërinë tonë të përbashkët. Jemi në ditën e 25 vjetorit e emisionit, shpresojmë që të na zgjasë sa më shumë komunikimet tona për këto problemet të rëndësishme, sepse zëri i qytetarit është pjesë rëndësishme dhe demokracisë. Nuk është thjeshtë një komponent i një emisioni. Tani ftoj regjin të vazhdojmë me informacionet e tjera.